është fillim tetori, por plazhet e Vlorës nuk janë braktisur, edhe pse temperaturat janë ulur ndjeshëm. Në Bregdet, gjejmë vetëm turistë huaj, nga Ukraina dhe Bielorusia. Nuk kemi as pak ftohtë, madje këtu është shumë ngrohtë krahasuar me Ukrainën. E shijojmë detin në Vjesht, këtu në Vlorë është qetësi. Jemi këtu prej 10 ditësh dhe do të vim sërish. Jemi nga Ukraina, vim për herë të parë në Shqipëri. Në Vlorë kuzhina është këlqyer, një vend me një infrastrukturë të pëlqyeshme dhe njerëz të mrekullueshëm. Nuk e di nëse vitin tjetër do vi në Ver apo në Vjesht, por e di që do vi sërish në Vlorë. Jemi nga Bielorusia, moti është shumë i mirë këtu në Vlorë, edhe pse ka pasur shira disa ditë më parë. Nuk është ftohtë, është shumë bukur. Do vi përsëri dhe do të zgjedh Vjeshtën sepse më pëlqen ajri i freskët. Më pëlqen Vjeshta, por këtu në Vlorë qen ka më e bukur. Do të kthehemi sërish dhe përsëri do të vi të bëjmë plazh në Vjesht. Vim nga Bielorusia. Nuk ka qenë moti mirë këto ditë, por nuk kemi ftohtë, pasi në vendin tonë është edhe më ftohtë. Njerëzit janë shumë me kulturë. Vlora duket një qytet me perspektivë. Këto vit, për shkak të pandemisë dhe mbylljes së kufive nga vendet e Bashkimit Evropian, Bregdeti Shqiptar ka një rritje të numrit të turistëve nga Europa Lindore.